Po, veç, do. Një herë mu dok interesant me hi me aktru, mandej mu dok interesant me bu një emision temin. Po? E një me, pëse s'më thirre në emision? Pëse s'më ke thirre në emision, kur? Se e konë zonën. Po, e konë. O, mirë mrama. Qa po lypë mëra? Qa po lypë këto? Zamër të të shofi. Ku je? O, jara. Jo marrë, jo marrë. Jo marrë. Qëre kjo? A bën më shumë? A një që shë ka? A bën, se di. Po veç s'ki me hongër. Na këshyrë neve, mos ta një. Okej, jam marrë pikat e sjuri. Ko jemi ja dilin? Pse bre vull po na lazdrosh bre? Pse bre vull po na lazdrosh bre? O, si kesh të shpia, vallaj, po tani. Pse? A? Mos raj. Kam se Ue. ku ke. Kesh në debat. Eh. Politik, pa lidhje. Prima? Po. Po, gëzuar, zemër. Gëzuar. Hajde, ishallah për të mirë. Sa ma pak politik, amon. Jo, mos ja jam maj ik. Jo, ta kemi porosi dokën. A? A ma kemi porosi dokën? Se po më dhimesh. Po në marrë sa kemi porosi, që e ki? O ta, o zanë, prit. Gresa krejt mundët me bo, veç keq s'din me bo. E di. Të ta garantoj. O valla i Gresën në prime, nuk i po da ma herë, është veç tash. A? Do shta vetë Po e në di guc. që ti veç thu, heq më tani. Do shta vetë në Po jo, guc. ti gjithu, gjithu. Prime, po. Hajde ta bëjmë një gëzuar. Hajde, gëzuar është e Vulle, marrë. a po vrehet që na dyja jena ondë? Po, po vrehet. Po vrehet. Hajde gëzuar. Mirë se na erdhe, me gjithë zemër të na bëj gëzuar. Gëzuar, Fal Gres për zotin.